Surja, El Enbia, Mekkase, 112 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Po u afrohet njerëzve dita për të dhënë llogari, por ata vazhdojnë të jenë të shkujdesur e të shmangur nga e vërteta. Sa herë që atyre u vjen nga Zoti i tyre ndonjë paralajmërim i ri, ata e dëgjojnë duke u tallur me të. Zemrat e tyre janë të hutuara, ndërsa ata që janë idhujtar flasin fshehurazi. A është ky Muhamedi diçka tjetër përveç se njeri si ju? Vallë, a do të shkoni ju pas magjisë ti, kur e shikoni me sytë tuaj? I dërguari tha: Zoti im e di se ç'flitet, qoftë në qiell, qoftë në tokë. Ai dëgjon gjithçka dhe është i gjithdijshëm. Ata thonë: Këto janë vetëm ëndra të turbullta, ose ai i ka trilluar ato. Madje ai është poet. Let na sjell një mrekulli ashtu si i kanë sjell të dërguarit e parë. Asnjë vend banim nga ata që i kemi shkatëruar nuk ka besuar. E vallë, a do të besojnë këta? Edhe para teje kemi dërguar vetëm njerëz të cilve u kemi shpallur. Andaj, pyetni njerëzit e shkrimeve të mëparshme, nëse ju nuk dini. Dhe ne nuk i kemi bërë ata të dërguarit trupa që nuk han ushqim. As nuk kanë qenë të pavdekshëm. Pastaj ua kemi përmbushur atyre premtimin e i kemi shpëtuar së bashku me njerëzit besimtar që kemi dashur, ndërsa i kemi shkatëruar ata që i kanë shkelur kufirin mohuesit. Ne të kemi shpallur librin, i cili është për kujtes për ju. Vallë, a nuk po kuptoni? Sa e sa vend banime, banorët e të cilve kanë qenë mohues, i kemi shkatëruar, e pas tyre kemi ngritur popujt e tjerë. Kur e ndjenin dënimin ton, ata iknin me të shpejt. Mos ikni, kthehuni atje, në luksin tuaj dhe në pallatet tuaja, se ju do të pyeteni. Ata do të thonë: Mjerë ne, me të vërtet kemi qenë keqëbërës. Këto rënkime të tyre nuk pushuan, derisa ne i palosëm si drith i korur. Ne nuk e kemi krijuar qiellin dhe tokën e ç'gjendet në mes tyre për të luajtur pa qëllim. Sikur të donim argëtim, ne do ta bënim me gjërat pranë nesh, si engjëjt, hyrijet e tjerë, nëse do të bënim diçka të tillë. Por ne e godasim të pavërtetën me të vërtetën, e cila e shkatëron atë dhe ajo zhduket. Dhe mirë për ju, për atë që i vishni Allahut. Ati i përket gjithkush që gjendet në qiej dhe në tokë. Ata që janë tek ai, engjëjt, nuk ngurrojnë për të adhuruar atë, e nuk ndjejnë lodhje, por e lavdërojnë atë natën dhe ditën, pa prerë. Vallë, a mos i kanë marrë zotat prej dheu që të ishin në gjendje të ngjallnin të vdekurit? Sikur në qiej dhe në tokë të kishte zotat e tjerë, përveç Allahut, si qiejt, ashtu edhe toka do të shkatëroheshin. Qoft i lavdëruar Allahu, Zoti i fronit, dhe i lartësuar mbi çka ja veshin atij. Ai nuk mund të pyetet për atë që punon, kurse ata do të pyeten. Vall, a adhurojnë ata të tjerë zota në vend të atij? Thuaj: Sillni provën tuaj. Ky është mesazhi për ata që janë me mua dhe i atyre që kanë qenë para meje. Por shumica e tyre
nuk e di të vërtetën dhe shmangen nga ajo. Ne nuk kemi nisur as një të dërguar para teje që të mos i kemi shpalur se s'ka zot tjetër përveç meje, andaj ma adhuroni vetëm mua. Ata thonë, i gjithë mëshirëshmi ka për vete një birë prej engjëve, qoftë i lavdëruar ai dhe i lartësuar. Jo, ata engjëjt janë robër të nderuar. Ata nuk flasin para fjalës së tij dhe veprojnë me urdhërin e tij. Ai e di se çka para tyre, çkan vepruar, dhe çka pas tyre, çfarë do të veprojnë, ndërsa ata ndërmjetësojnë vetëm për atë me të cilin ai është i kënaqur, e prej frikës së tij qëndrojnë me nderim dhe frikë se mos i ndëshkon. Këdo prej tyre që thotë, unë jam Zot, përveç ati, ne e dënojmë me xhehenem. Kështu i shpërblejmë keqbërësit. A nuk e din mohuesit se qiejt dhe toka kanë qenë një e tërë? Pastaj ne e ndam dhe bëm nga ujë çdo gjë të gjallë. Akoma nuk besojnë? Ne vendosëm në për tokë male të patundura, që ajo të mos lëkundet bashkë me njerëzit, dhe bëm lugina dhe rrugë për të udhëtuar në to. Ne e bëm qiellin bules të mbrojtur, por përsëri ata shmangen nga shenjat që gjenden aty. Allahu është ai i cili krijoi natën dhe ditën, diellin dhe hënën, e të gjitha këto lundrojnë në gjithësi. Para teje, ne nuk e kemi bërë asnjë të pavdekshëm. Nëse ti vdes, a do të mbesin ata të përjetshëm? Çdo njeri do ta shijoj vdekjen. Ne ju vëm në provë me të keqe dhe me të mirë, dhe te ne do të ktheheni. Kur të shohin jo besimtarët, ata tallen me ty duke thënë, ky është ai që i përmend për keq Zota tuaj. Ndërkohë ata e mohojnë këshillën e të gjithë mëshirëshmit. Njeriu është krijuar i ngutur. Unë do t'ju atregoj shenjat e mia, prandaj mos më kërkoni të ngutem. Ata thonë, kur do të bëhet ky premtim nëse flisni të vërtetën? Sikur mohuesit ta dinin kohën, kur nuk do të mund ta shmangnin zjarrin nga fytyrat dhe shpinat e tyre dhe nuk do të ndihmohen, nuk do të flisnin kështu. Por atyre, kiameti do t'u vi pa pritmas e do t'i trullos, kështu që nuk do të mund ta shmangin atë e as nuk do t'u jepet afat. Në të vërtet, janë përqeshur edhe të dërguar të tjerë para teje, por shpotitësve u erdhi dënimi me të cilin talleshin. Thuaj, kush do t'ju ruaj natën dhe ditën nga dënimi i të gjithë mëshirëshmit? Jo, askush. E me gjithatë, ata shmangen nga përmendja e Zotit të tyre. Apo ata kanë zotat të tjerë, të cilët mund t'i mbrojnë prej nesh? Këta nuk mund të ndihmojnë as veten, dhe as kush nuk mund t'i marrë në mbrojtje kundër nesh. Ne u dham atyre dhe babalarve të tyre kënaqësi e u azgjatëm jetën. A nuk e shohin vallë ata që ne i qasemi tokës së tyre dhe ja cungojmë skajet? E si mund të jenë ata fitues? Thuaj, unë vetëm ju paralajmëroj me ato që më është shpalur, por shurdhët nuk e dëgjojnë thirrjen kur paralajmërohen. Sikur ata ti prekte një puhi prej dënimit të Zotit tënd, me siguri do të thoshin, mirë ne që kemi qenë keqbërës, edhe në ditën e kiametit, ne do t'i vendosim peshore të sakta, e askush nuk do të pësoj asnjë padrejtësi. Ne do të sjellim për gjykim çdo vepër, qoftë kjo
edhe sa pesha e një kokrre sinapi. Ne jemi të mjaftueshëm për llogaritje. Ne i dha Musait dhe Harunit dalluesin, që është dritë dhe këshill për të devotshmit, që i friksohen Zotit të tyre, edhe kur nuk ishe askush, dhe që i tremben orës së Kiametit. Ndërsa ky Kur'an është këshill e bekuar, të cilën ne e kemi shpallur. Prandaj, si mund ta mohoni ju atë? Në të vërtet, ne e udhëzuam Ibrahimin në rrugë të drejtë, qysh më parë, dhe e njihnim atë, se ishte i aftë për këtë gjë. Kur ai i tha të Atit dhe popullit të tij, që janë këta idhuj që ju po i adhuroni kaq shumë? Ata thanë, babalarët tanë i adhuronin këta. Ibrahimi tha, me të vërtet ju dhe babalarët tuaj keni qenë në humbje të qartë. Ata thanë, apo na sjell të vërtetën, apo je nga ata që tallen. Ai tha, jo, por Zoti juaj është Zoti i qiejve dhe i tokës. Është ai që i ka krijuar ato, ndërsa unë jam njëri prej atyre që e dëshmojnë këtë. Betohem për Allahun se do t'i flak idhujt tuaj posa të largoheni ju. Dhe i bëri ata copa copa, përveç idhullit të tyre më të madh, kështu që ata t'i drejtoheshin atij. Disa thanë, kush i bëri kështu Zota tan? Me të vërtet, ai është keqbërës. Të tjerët u përgjigjën, dëgjuam një djalosh që i përgojonte, quhej Ibrahim. Atëherë, silleni atë para syve të botës që ata të dëshmojnë, thanë ata. Ata e pyetën, ti i bëre kështu Zota tan, o Ibrahim? A i tha, jo, këtë e ka bërë ky i madhi tyre, pyesni ata nëse flasin. Atëherë, ata i thirën mendjes dhe i than njeri tjetrit, me të vërtet, ju vet jeni keqbërësit. Pastaj ulën kokat dhe i than, sigurisht që ti e di se këta nuk flasin. A ju tha, mos vallë, ju adhuroni në vend të Allahut gjëra që nuk mund t'ju sjellin kurfar dobije e as dëmi? Mjerë ju, dhe mjerë ata që ju i adhuroni në vend të Allahut. A nuk arsyetoni? Ata thirën, digjeni atë dhe ndimoni Zota tuaj nëse doni të bëni ndonjë vepër. Ne tham, o zjarë, bëu i ftoht dhe shpëtim për Ibrahimin. Ata deshën ta lëndonin, por ne i bëm të dështonin. Ne e shpëtuam atë dhe lutin dhe i quam në tokën të cilën e kemi bekuar për njerëzit. Ne i dhuruam ati Isakun dhe Jakubin si dhunti dhe të gjithi bëm të drejt. Ne i bëm ata udhëheqës që udhëzonin si pas urdhëri ton dhe i frumzuam që të bënin vepra të mira, të kryenin faljet dhe të jepnin zeqatin, dhe ata vetëm ne na adhuruan. Lutit i dham urtësi dhe dituri, dhe e shpëtuam prej vendbanimit ku bëheshin veprat liga. Ata ishin vërtet njerëz të këqij e të mbrapsht. Lutin e pranuam në mëshirën ton, me të vërtet ai është prej të mirëve. Kujtoje Nuhun, kur ai na thirri më përpara, dhe ne ju përgjigjëm ati duke e shpëtuar atë dhe familjen e ti nga mjerimi i madh, mbytja. Dhe e ndihmuam atë kundër popullit që i quan të gënjeshtra shenja tona. Me të vërtet, a ishte populli keq, prandaj e fundosëm të gjithin. Kujtoje edhe Dautin dhe Sulejmanin, kur gjikuan mbi të lashtat në të cilat kishin kullotur natën bagëtit e disa njerëzve. Ne ishim dëshmitar të gjykimit të tyre. Ne e bëm Sulejmanin ta kuptonte drejt çështjen dhe që të dyve
u dham menshuri e dituri. Ne i nënshtruam malet dhe shpendët, që bashkë me Daudin të thurnin lavde për Allahun. Ishim ne që i bënim këto. Ne i mësuam atij Daudit punimin e parzmoreve prej hekuri për ju, për t'ju mbrojtur në luftë me armikun. Andaj, a jeni mirënjohës? Sulejmanit i dham erën e fortë që të fryjë sipas urdhërit të tij drejt tokës, të cilën ne e kemi bekuar. Ne jemi të dijshëm për çdo gjë. Dhe janë nënshtruam atij disa nga djajt që zhyteshin në det për të, duke nxjerrë xhevahire, dhe bënin edhe punë të tjera, dhe ne i ruanim ata që të mos i bënin dëm. Kujtoje Ejubin, kur ju lut Zotit të vet: mua më ka goditur fatkeqësia, e ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. Ne ju përgjigjëm atij, i alarguam mjerimin që kishte dhe ja kthyem familjen të dy fishuar në numër. Këtë e bëm nga mëshira jonë, dhe që të jetë për kujtesë për ata që na adhurojnë. Kujto Ismailin, Idrizin dhe Dhulkiflin. Të gjithë këta kanë qenë të durueshëm. Ne i pranuam ata me mëshirën tonë. Me të vërtetë, ata ishin ndër të drejtët. Kujtoje Dhun-Nunin, Junusin, kur iku i zemëruar e mendoi se ne nuk do ta dënojmë, andaj thërriti nga errësira. S'ka zot tjetër përveç teje, qofshi lavdëruar. Me të vërtetë, un kam gabuar. Ne ju përgjigjëm atij dhe e shpëtuam nga brengosja. Kështu ne i shpëtojmë besimtarët. Kujtoje Zekerian, kur ju lut Zotit e vet: o Zoti im, mos më lër vetëm pa fëmijë, e ti je trashëgimtari më i mirë. Ne ju përgjigjëm atij dhe i dhuruam Jahjain, duke ja bërë gruan të aftë për lindje. Me të vërtetë, ata nxitonin për vepra të mira dhe na luteshin me shpresë e frikë, dhe ishin të përulur ndaj nesh. Kujtoje atë që ruajti virgjërinë e saj. Ne frym brenda saj nga shpirti ynë, dhe e bëm atë dhe birin e saj mrekulli për gjithë njerëzit. Vërtet, ky është besimi juaj, besimi i vetëm, e unë jam Zoti juaj. Andaj, më adhuroni mua. Njerëzit janë përçarë në çështje të besimit, por të gjithë do të kthehen te ne ditën e gjykimit. Ati që bën vepra të mira dhe është besimtar, përpjekja nuk do t'i mohohet. Dhe këtë ne ja shënojmë atij. Është e pamundur që banorët e një vendi, të cilët i kemi zhdukur ne, të kthehen sërish në këtë botë. Dhe kur të dalin Jexhuxhët dhe Mexhuxhët e të shpejtojnë prej çdo lartësie dhe të afrohet premtimi i vërtet, kiameti, atëherë sytë e atyre që nuk kanë besuar do të zgurdullohen e thonë: mjerë për ne. Ne kemi qenë të pavëmendshëm ndaj kësaj dhe kemi ngarkuar veten me gjunahe. Me të vërtet, ju idhujtar dhe idhujt që i adhuroni në vend të Allahut, do të jeni lënd djegëse për xhehenemin. Ju do të vini në të. Sikur këta të ishin zotat të vërtet, nuk do të vini në atje dhe të gjithë do të mbeteni për herë aty. Ata do të gulqojnë dhe nuk do të dëgjojnë asgjë. Ndërsa ata të cilve u ka prirë mirësia jonë qysh më parë, do të jenë largë nga xhehenemi. Ata nuk do të dëgjojnë fërshëllimën e ti dhe do të qëndrojnë për herë në atë që u ka dëshiruar shpirti i tyre. Ata nuk do t'i brengos të merri më i madhë, dhe engjëjt do t'i presin duke u thënë: kjo është dita juaj e premtuar.
atë ditë, ne do ta palosim qiellin, ashtu siç paloset letra e librit. Ashtu siç e filluam krijimin e parë, do ta përsërisim atë. Ky është premtimi ynë. Ne do ta bëjmë këtë me të vërtetë. Ne shënuam në Zebur, pas Teuratit, që tokën e xhenetit do ta trashëgojnë robërit e mi të mirë. Me të vërtetë, në këtë Kur'an ka mësime të mjaftueshme për ata që e adhurojnë Allahun. Dhe ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, veç se si mëshirë për botët. Thuaj, mua më është shpallur që Zoti juaj është një Zot i vetëm. Pra, a jeni musliman? E nëse ata i shmangen thirrje sate, ti thuaj ju, unë ju kam lajmëruar të gjithëve pa dallim, dhe nuk di a është afër apo larg ajo që ju është premtuar. Ai i di vërtet fjalët e thëna haptazi apo fshehtazi, ndërsa unë nuk e di a është ajo sprov për ju apo kënaqësi e përkohshme. O Zoti im, gjyko me drejtësi. Zoti ynë është i gjithëmshirshmi, ndihmën e të cilit kërkojmë kundër atyre që thonë.